Drejt për drejt, si kundër edhe anonçova pak më parë, me mua në studio tani do tjetë deputeti i PDK-s, zoti Xhavit Haliti. Përshëndetje, mirëseerdhët në studio në live-ve këtë herë, kënaqësit ju kem këtu. Më 14 shtator, si kundër të gjithë e dim, u mbajt raundi i bisedimeve mes kryeministrit Kurti dhe presidentit të Serbisë Vučić, bisedime që përfunduan pa ndonjë rezultat konkret. Në gjykimin tuaj, përse dështojnë gjithmonë këto takime? Po unë besoj që të dy palët nuk janë të interesuar të arrinë marrëveshjen e për cilën janë zotuar në ohër dhe marrëveshjet të cilat janë të nënshkruar nga të dyja palët. Ato pakënaqësi që i shprehin të dyja palët në raport me njëna tjetrën besoj që janë krejtësisht panevojshme dhe mendoj që veçanërisht zoti Kurti nuk do të duhej me kundërshtu ka shumë një variant të cilin po thuaj se është i obliguar të që ta zbatoj. Kurti në fakt në një deklarim që bëri, tha se në Bruxelles u gjënda për ball një skenari të koordinuar, Lajçak, Vučić dhe u godit e ardhme e Kosovës. Sa që ndronë po, këj përcaktim që a i ka bërë? Nuk e besoj që ka goditje të organizume në variantin e tilë, nështë ata ja kanë prish të dytë, zotit Kurti, dëshirën që ta bëjnë atë që po e kërkon në kryeministri i Kosovës, njohjen e Kosovës de facto, si që po e qunaj. Me gjitha te, ato marveshja i ka disa pikat për cilat duhet të merën vesh, dhe është mirë që marveshja të bëhet për gjitha pikat, të përcaktohet hapsina kohore se kur fillon zbatimi i tyre, pastaj është gjithçka mund të funksionojë mirë. Nëse ka vullnet të dyanshëm, nëse s'ka vullnet të dyanshëm, mendoj që është gabim s'pari i yni, do të thonë i kryeministit Kurti që nuk po është pak më fleksibil, jo për të bërë lëshime ose për të ndryshu marveshjet që kanë, është zëtu edhe vetë, por për të dhënë diçka më shumë në takime dhe për të dhënë, për të mos e fajsu Kosovën që po e blokon. Rreziku tani është tjetër permanent që këta, ne po themi që të hiqen ato masat që janë marrë kundër Kosovës, por si pas gjitha gjasave do të ketë masa tjera në qovë se vazhdojmë kështu. Pra, nga kush mendon ju se mungon vullneti? Unë mendoj nga BE-a, nga edhe mund tjetë edhe nga SBA-ja, pse jo. Krye diplomati Bashkimit Evropian, Josep Borrell, ja drejtoj gishtin Prishtinës dhe tha se është ajo fajtoria e dështimit të këtyre bisedimeve. Ju mendoni se qëndrimi i tij është i njanshëm, apo është një përcaktim real? I gjithë strukturës e kam fjallën. Tani, qëndrimi, unë nuk e di me kene ka diskutuar, zoti Kurti. Unë nuk kam do një informacion që është biseduar në grup ose me specialist të cilët kanë përgjithsi për të akshiluar, për të indihmuar. Dhe po besoj që nga informatat që kam a i se ka bisedu me askend procesin, e ka atë zëvendës kryeministrin që po shkon, po i pregatit takimet. Unë prapë po insistoj dhe edhe publikisht e kom thënë dhe vazhdoj të them që neve nuk duhet të mbesim fajtor asnjëherë për mosbatimin e marrëveshjes. Kosova nuk është e rrezikuar nga askush, sepse Serbia nuk ka guxim me kalu kufirin e Kosovës për të bërë veprime si që po quajnë pushtuese ose për të anda pjesën veriore të Kosovës. Nëse është kështu, atëherë pse u dashka me u bë penges për zbatimin e marveshjeve për cilat qeveria Kosovës në të kalumen ka ra dakord dhe Kosova ka obligim edhe është zotuar edhe zoti Kurti në takimin e ohrit. Që që unë më nëri do të duhe pak më fleksibil me qenë në takime. Unë ndëgjova, tha, unë shkova me një projekt, apo ata s'kishin arë me projekte. Projekti është, nuk ka nevoj
projekt me që zoti Kurti, as Kërkush, as Vuçiqi, projekti është i gatshëm. Marveshja është e gatshme. Tani duhet përgatit statuti për asociacionin. Sërbët e kanë dorëzu statutin si pas dëshirës tyne. Me siguri që edhe bashkia ndërkombëtare, në këtë rast BE-ja, ka dorëzu ose ka bërë një statut vetin. Ka dorëzu një propozim edhe kryeministri i Shqipërisë, zoti Roma. Nështë ka edhe tjera propozime që janë dorëzuar atje, por mendoj që ajo varianti i pranushëm, që është pranuar edhe nga ndërkombëtarët, është që statuti ose asociacioni të mos jetë në kundërshtim me kushtetutën e Kosovës, dhe kjo është ajo që ka kundërshtu gjykata kushtetuese për ato 23 gabime ose të meta që i ka marveshja e Brukselit. Gjykata kushtetuese nuk e ka hudhë poshtë marveshjen, por ka kërku që të përmirësohen tekstin në marveshje. E kuptoj. Tani, nështa, unë Kurti din nështa diçka më shumë, por unë po besoj edhe nga përvoja së kaluarës që askush nuk ka diçka kundër Kosovës nga bashkia ndërkombëtare. Ajo që shihet dhe vrehet shumë mirë, NATO-ja, SHBA-ja, Bashkimi Evropian janë të interesuara që me i përmirësu marrëdhëniet e mira dhe me Serbinë, jo veç me Kosovën. Është interes, po mendoj, edhe i rajonit, edhe i Kosovës edhe i Serbisë, që ne të merremi vesh, që të shtensionohen raportet Kosovë-Serbi dhe të përafrohet më shumë integrimi. Tani, tezat e integrimit të tregut me Bashkimin Evropian është një tezë që ka dalë tashmë dhe është jo shumë e këndshme për neve ose për krejt rajonin, por duhet me njek hapat që i kërkon Bashkimi Evropian. Nuk është koha e rezistencës ose tregimit të muskujve në politikën e Kosovës, as të Serbisë, prandaj po them që po shpresoj që në takimet e ardhshme do të kemi rezultate ndoshta më të mira. E kuptoj. Tani, Kryeministri Rama deklaroi se fajin për dështimin e bisedimeve e kanë të dyja palët, por tha në çdo rast unë jam në krah të Prishtinës. Si vlerësoni qëndrimet e Kryeministrit të Shqipërisë në raport me të gjitha zhvillimet në Kosovë? Po tani, zoti Roma dhe politika e Shqipërisë duhet me qenë gjithmonë, ka qenë gjithmonë pranë Kosovës, edhe duhet mbetet gjithmonë me politikat e Kosovës. Kuptimin e asaj jo për të miratu gjithçka që nështëta diskutohet në Kosovë, por unë po besoj që do të duhej politika e Kosovës dhe Shqipërisë me qenë një. Çdo hap që hudhet pa i njenit pa tjetrin është për mua është i gabueshëm, sepse edhe strategjinë për integrim në Bashkimin Evropian e kemi të dyja palët, por Kosova ka nevojë shumë edhe për mbështetje të më të utjeshme nga Shqipëria dhe nga Maspari, sepse në qovë se ne nuk kemi mbështetjen nga Shqipëria dhe nuk kemi kryeministrin e Shqipërisë në anën tonë, atëherë ku kemi ta gjejmë, ku kemi me stjerën e përveç dhe fuqia e Shqipërisë sot është, nuk është ajo e para 20 vjetë, është shumë e madhe. Sepse Shqipëria është NATO, Shqipëria është duke negociu në Bashkimin Evropian, Shqipëria sot në këtë mandat është edhe antare e Këshillit të Sigurimit. Mundësit e Shqipërisë janë shumë atë më dha për me lëbu, për me endimu Kosovën në gjdo aspekt.
Tani, unë nuk po them, mos me pas paka shumë politik të pamvarun edhe Kosovën nga Shqipëria, sepse fatmirësisht, fatkesisht, jemi dy shtete, jemi shumica shqiptarë kneja ne, por ne kemi një situatë pak ma tjetër, kemi pakicat, ose kemi pakicën serbe cila është përdorshme, ose është po përdoret nga politika serbe për të kriju situatat të paqëndrueshme të politike në Kosovë. Tani, këtë ne duhet ta zgjidhim pak më mirë vetë, si Kosovë, por ajo e Shqipërisë, më duket që është qelluar, por unë jam dakord as sot, as dje me ato përplasjet që i kanë pas edhe kryeministrat e Kosovës e Shqipërisë me Zveti, edhe deklarimet shumë herë të politikanëve duke përfshi edhe presidentin e Kosovës në raport me zhvillimit në Shqipëri, do të thaja, kështu do të thaja mëreja, mos të nxjerri emra dhe mos të flasim diçka që nuk ka nevoj, por shqetësimi im është që nuk po duket, pak a shumë, nuk po duket, edhe pse ka deklarata pozitive nga të dyja palet, nuk po duket që ka bashkëpunim në këtë fushën e interesit të madh të përbashkët, që është pavarësimi i plotë i Kosovës dhe njohja ndërkombëtare e saj nga Organizata e Kombeve të Bashkuara dhe njohja e saj nga 5 shtetet që se kanë njohur akoma në Evropë. Folëm pak më parë për masat që mund të shtohen ndaj Kosovës, apo jo? A besoni se mund të shtohen masat të tjera ndaj Kosovës? Dhe nëse po, cili është qëndrimi i partisë ku ju aderoni? Unë nuk do të dëshiroja, por ka zëra në Bashkimin Evropian, të cilët thonë që duhet të penalizohet Kosova më shumë për shkak të qëndrimit që ka pas kryeministri i Kosovës, edhe për shkak të qëndrimit që peman të ngurt në raport me marrëveshjet që janë nënshkru. Tani unë po them që është detyrimisht është e obligueshme që me qenë ma fleksibil kryeministri dhe me u deklaru jo me letra, me që dokumenta, me i propozu dokumentat e, sepse dokumentat kanë me i propozu përfaqësues të BE-s, jo ne. Me gjithatë, ai po përpiqet në variantin e vetë. Unë nuk e besoj që do të ketë sukses kështu, në mënyrën se si po shkon. Po shpresoj, mos po ndryshon. Çfarë do të sugjeronit ju, zotë Jariti? Si duhet të vepruar? Hiç. Që të kemi sukses në bisedimet e ardhshme? Janë marrëveshjet, po të merren vesh për datat kur cila marrëveshje ka mu zbatu në Serbi, cila marrëveshje ka mu zbatu në Kosovë, koha, hapsina edhe përgjithësit, në qofë se nuk zbatohet dhe nuk fillon të zbatushmëria këtyne marrëveshjeve, atëherë duhet me reagu Bashkimi Evropian. Jo kështu, i kanë majtë të dyja palët, po e majtë të blokuar BE-n, ose të dy negociatorët edhe këta që përvinë si negociator ose si ndimës në negociata nga Shebaja, zoti Escobar dhe ambasador që janë në Kosovë ma shumë, po edhe dhe ambasadori i Amerikës në Beograd po deklerohet shpesh. Po që unë kisha pritë dhe ambasadori Amerikës edhe në Tiranë në u deklaru, sepse mirë është... Ne kuptoj. Sinqeresht, unë e një këto edhe një dhe ambasadori në... që dikur kemi negociu me te, zotin Chris Hill, por
Po besoj që për Kosovën duhet me folë ambasadori jonë, ambasadori Amerikës në Prishtinë. Si do qoftë, unë me sa kam informata dhe sa di, misioni Zotit Chris Hill është që ti përmirësoj marrëdhëniet me Amerika, Shtetet e Bashkuara me Serbinë. Dhe po besoj që edhe nuk e lën mangut presionin ndaj Serbisë për zbatimin e këtyre marrëveshjeve. E kuptoj. Flasim pak për atë se çfarë po ndodh në veri të Kosovës. Si do të ma përshkruani situatën atje, zotë Aliti? Po, veri i Kosovës është një bombë kurdisun, nështa edhe më herët, për shkak edhe të gabimeve të politikave në Kosovë. Atje kanë shku forca të ndryshme të Serbisë, shërbimeve të fsheta, atje kanë mbush me armatim plot veriu në Kosovës me idenë që nështa zhvillimet në Ukrajinë dhe zhvillimet e tjera që mund të ndodhin në Kosovë, mund të kësillin një përplasje që veriu i Kosovës të ndaj. Si të qoftë, policia Kosovës ka ndërmarë disa masa her pas herës dhe ka gjithë armatimet e ndryshme, po në bazë të informatave që unë kam, armatime ka dhe në kisha, të vendosë në amrena në kisha, dhe është një problem në vete, sepse në kisha është vështirë me ndërhy, me regula nuk mundet të ndërhy policia Kosovës, po asë këfori nuk ndërhynë, sepse nuk ndërhyët në asë një kishë, forcat e policisë nuk hynë në asë në Shtetet e Bashkimit Evropian. Pra, kisha si instrument i politikës serbe dhe si instrument i veprimeve ekstremiste në Kosovë, edhe publikisht kanë folë kunder zhvillimeve në Kosovë dhe janë deklaruar gjithmonë që Kosova është djepi i Serbisë, është qendër ku është themelu shteti serbë. Dhe kjo propagandë është shumë e fuqishme dhe ndikushme tek serbë. Pra, ne kemi nevoj që në veriu i Kosovës të çmilitarizohet nga ilegalet që janë aty, të hiqen armët që janë vendosë në për vendet të saktuara në veri, dhe të arrim të dyja vendet të bashkëpunojnë për ta luftu krimin, sepse veriu i Kosovës është bërë qendër e strehës së kriminelve të gjitha, do të thoja kombëve ose popullatave që i kanë të vetat, janë kriminel të strehuar dhe kanë një strehë të sigurt. Gati si është bërë si Dubai, tash që po thonë që kanë shku këta kriminel për gjithë botë. Edhe aty po strehon në veri. Po problemi është që Serbia duhet të deklarohet qartë kundër masave që kanë marrë këto grupe, besoj që janë edhe të instrumentalizuara nga shërbimit e fsheta të Serbisë, që të kemi një situatë të ndosë në veri. Ne patëm vendosë sistemin të qujmë një farë mburoje, shtetërore, një farë qadre të institucioneve të Kosovës atje, kanë funksionu gjykatat, policia, rrëfësimin, dogonat, gjithë qka ka funksionu gati. Kuptohet që shumica janë sërbë dhe normalisht në bazë të marveshjeve që janë nënshkrua, ta duhet të jenë të punësua në institucion. Por, qëndrimi ngurti i Zotit Kurti, i politikës të tinë, lufta që filloj pastaj kunder listës sërbska që ka qenë deputet në kuvendin e Kosovës dhe në qeverit e kalume, dikoj që ata të tërhiqen ka gjitha institucionet e Kosovës dhe gjitha jo përpjekje e bashkimit evropian, e shëbave dhe e Kosovës që
t'u krijojnim edhe kushte për jetë më të mirë atyne dhe të funksionoj shteti në verit, të ndalet kontrabanda ra nuj. Tani, atje janë vendosë policia Kosovës, një pjesë janë tërhek nga atje, por funksionon. Janë duke vepru, janë duke luftu, si që po thojnë ata krimin e organizum, janë kanë kap disa nga kriminelt, kanë kap edhe armatime në venet e caktuara, por gjithmonë është një përpjekje ose ka vazhdimësi kritika ndaj Kosovës pse nuk po i tërheqim forcat e policisë. Po sipas jush, duhet të formohet në fakt asociacioni i komunave me shumicë serbe dhe pse ky asociacion mund të bëhet pengesë për funksionimin e shtetit të Kosovës, a duhet të ndodh? Shiko, asociacioni na kemi pas propagandë të vazhdueshme që asociacioni është Republika Srpska e dytë. Në fakt, me pas statutin ose marveshjen që është për asociacionin, ai s'ka të bëj as pak, nuk është as për afërsisht kun i ngjashëm me atë statutin që ka Republika Srpska. Por në kuadër të përplasjeve të atëhershme që kanë pas qeverit në Serbi me presidentin dhe lidhjet dikush me Rusinë dhe dikush me BE-në dhe Amerikën, presidenti i Serbisë kur u kthyn nga Rusia, që ishte për vizit, e deklaroi që ne Serbia siguroi edhe Republika Srpske në dytë në Kosovë, pas në shkrimit të marveshjes. Dhe neve politika në Kosovë e përdore si jargon, atë që nuk lejojmë Republika Srpske. A ishte një fjalë për ta godit marveshjen në fakt. E qëllimshme e presidentit të atërshëm të Serbisë. Tani, ne kemi nënshkru marveshjen për asociacionin, dhe unë po besoj që përputhje me kushtetutën e Kosovës, si që për deklarojnë edhe ndërkombëtarët, do të bëhet asociacioni dhe ajo është një institucion, do të quaja, i cili nuk do të ketë kompetenca ekzekutive dhe s'duhet të ketë. Të tjerat pastaj kushtetuta edhe ashtu i u garanton këto të drejtat e tyne, më shumë kanë të drejta tani si komuna, do komunat e vogla dhe ato të mëdha që janë banuar me shumicë nga serbët, dhe kushtetuta ju jep aq shumë mundësi edhe për lidhje me Serbinë, qoftë në ekonomi, qoftë shëndetësi, qoftë në arsim, qoftë në dy shtetësi. Kështu që nuk kanë pengesa ata dhe edhe pa asociacionin. Por ne nuk duhet me lujt ndo karta që ne shikon na po bëjmë diçka që nuk, sepse nuk po na pëlqen asociacioni. Dhe ata nuk janë budalej edhe nuk janë të gatshëm që me i pranu dhe ofertat tona të cilat nuk janë në marveshi. E kuptoj. Si e shikoni ju zgjidhjen për veriun e Kosovës? Pra aktualisht komunat po drejtohen nga drejtues shqiptar. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë bërë thirrje që mënyra më e mirë për ta normalizuar situatën do të ishte të shkojë në zgjedhje të reja që këta katër kryetar komunash të japin dorëheqjen. Si mendoni ju? Po, do të ishte një zgjidhje kjo për normalizimin e situatës? Po, ne jam deklaru para se deklaruan Shtetet e Bashkuara të Amerikës njësoj si ata. Okej, okay, e kuptoj. Edhe i kam lutë të dy kryetarë që janë të Partisë Demokratike që të japin dorëheqje për ta lehtësu procesin. Sepse mos me dhonë dorëheqje, në qovë se i shkarkon dikush, ata kanë drejt të ankimimit në gjykatën kushtetuse. Gjykata kushtetuse nuk mundet me marë vendim për shkarkimin e tyne, prapse prap edhe me legjti nuk mundet si parti me detyru diken me dhonë dorëheqje. Asë qeveria së mundet me detyru diken me dhonë dorëheqje.
mekanizmi që po don qeveria, po thot me shpall një farë referendumi, as peticionin një herët, pastaj me bo votimin, ato nuk funksionojnë, nuk kanë me funksionu. Rruga më e mira mundshme është që këta katër kryetarë, të cilët janë në veri, ti protokollojnë dorëheqjet e tyne, sepse në qofë se ata japin dorëheqje tani, detyrimisht brenda 45 dite duhet bën zgjedhjet në veri. Në qofë se brenda këtyre 45 dite, ne nuk arrim të bëjmë marrëveshje me komunitetin serb atje, për të dalë në zgjedhje, atëherë mbecim prap në të njëjtin pozicion që kandidojnë vetëm kandidatët shqiptarë dhe do të ishte shumë më keq. Pse do të ishte shumë më keq? Do të humbiste Kosova edhe mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës mandej? Nuk ka asnjë logjikë me 100 vota, me 200 vota në një komunë ku jetojnë 30.000 vetë, 20.000 vetë, me drejtu me aq pak vota. Nuk është e logjikshme. Edhe po na metet një bar shumë e madhe dhe po krijojmë tensione pastaj, sepse ata kryetarë që po rrinë ato zyret e veta janë shëndruar në institucionet të mbrojtura nga KFOR-i dhe nga policia speciale. Tani çfarë kryetari është ai kur shfunet, kur nuk i shko kërkush në zyrë? Në takim. Kush i shkon në takim aty? Kur del ai mu taku me njerëz? Kur del me pa, me bo projekt për një rruga, për një shkolla, për një diçka? Këto janë punët e pushtetit lokal. Pra, duhet me pas parasysh këtë. Pastaj, normalisht, që nuk është e lehtë edhe për kryetarët aktual, sepse kanë luftu në variantin e vetë politikisht dhe kanë fitu. Me kushtetut nuk është ndalume që të mos bëhet kryetar komunët dikush me shumicën e votave. Nuk është e deklarume që duhet të kemi 50.000, si 50% të votuzve të votojnë, pastaj me u llogarit që ka pas vota mjaft, ka pas votuz mjaftushëm. Megjithatë, është kriju një problem shumë, do të thoja, i madh, i panevojshëm, të cilin unë i kisha sugjeruar edhe kryeministrit që të mos qes vetëm pengesa, por edhe ai të deklarohet që këta duhet të japin dorëheqje, që u garantohet këtyne që japin dorëheqje, pastaj edhe një punë, edhe një rrugë, edhe një diçka ma për me justifiku ka dishmëninë e tyne për dhënë dorëheqje, duhet më marrë vesh me ta. Me një fjallë, sepse dhe ata kanë familje, dhe ata kanë, janë po kryetarë tash me ato vota dhe janë su tash me qenë kryetarë. Ne kuptaj. Por, nuk e di, po më duket edhe aty në për ju pëlqen. Që të qëndrojnë ashtu si që. Kryetarë bako dhe rrugat e mira dhe nuk po kontribojnë në stensionimin e situatës. Folëm pak më parë për qëndrimet e mbajtura deri tani dhe ato që do duhet ndoshta të kishin mbajtur apo të mbajnë ambasadorët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri dhe Kosovë për atë që ndodh në Kosovë. Po ju a bëj ndryshe pyetjen tani zoti Alitin. Në gjykimin tuaj apo humbet mbështetjen Kosova, mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës e kanë fjalën në drejtimin e zotit Kurti? Unë nuk e besoj që Kosova humb mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Po besoj që politika e Shteteve Bashkuara të Amerikës është e hidhruar edhe mërzitur me politikat e qeverisë në Kosovë dhe po besoj që nëse reflekton Kurti, në reflekton qeveria dhe ndryshojnë qasjen në bisedime, do të i kalon këto raporte. Nëse jo, atëherë unë nuk shof që situata është e mirë në këto raporte. Edhe pse ne para 4-5 dite në shku një marveshje për një ndim për 30 milion dolarve nga SBA-ja,
Por ato ndimat kanë qenë të përhershme, gjithmonë kanë ndihmuar, ata ndihmojnë popullin, nuk ndihmojnë qeverinë. Dhe ndihmojnë për shkak se kanë marrë obligim vet. Dhe çështja tjetër është se Kosova është në një farë mënyrë është fëmijë i Amerikës. Dhe nuk ne duhet me pranu këtë. Dhe zota braktiste nëna fëmijën, po thoni ju asnjëherë. Prindi ka njëherë i dhënohet me fëmijët e vet, sepse bëjnë ndaj sherr. Por nuk i braktis. Kështu, jo, jo. E kuptoj. Unë ju falenderoj për prezencën në studio dhe ju uroj punë të mbar. Faleminderit edhe për ju. Faleminderit. Kënaqësi të kisha këtu. Shkojmë në një hapësirë publicitare tani, kthehemi pas pak.